Në një intervist për gazetën italiane La Repubblica, kryu ministre i Dirama, rëfen sfidën për të arritur dhe në mandatin e tret, ndërsa thekson se dhe këtë herë do të qeveri si vetëm. Hera e tret ishe më vështirë, por është edhe më e bugur. Ne kemi fituar një shumicë absolute, kështu që nuk kemi nevoj për mbështetje. Do shta mund të kishmë një diferencë më të madhe, por këtë herë Shqipria votoj me një sistem të rizjedhor, me lista dhe preferenca gjusë të hapura, dhe kishe shumë votat të pavlefshme. Kryministri me ndonë se njëndër arsyet përse a i arriti të merte një tjetër mandat, është e organizimit brënda opozitës, duke hedhur poshtë akuzat e kësaj të fundit për manipulimin e zjedheve. Fatkesisht, opozita nuk është në gjëndje të dal nga kjë qëndrim, që e bënd që ajo të humba zjedhe pas zjedhjesh. Janë zjedhe të pesa radhazi dhe ata endet nuk arin të kuptojnë, në vënd që të reflektojnë bivetën e tyre. Ata përqëndrojnë në konfrontime dhe akuzat kundërnesh, dhe përsëri humbin, Si do qoftë, këto zje dhe i japi mesajin, e majta moderne është organizuar mirë, është po a që pan sa interi murinjos. Kry Ministri vlerëson mardhënjët e mjëra me Italin duke e cilësuar si një partner kërësor, por kërkon më shumë investime nga shtetit fëqin.